Një zonë informale në proces legalizimi në periferi të lagjes 30 vjetori në qytetin e Beratit, prej më shumë se 20 vitesh është lënë në mëshirë të fatit, pa infrastrukturë dhe mes plerave. Qindra familje të kësaj lagje që vetëm emrin ka të tillë, ndihen krejtësisht të harruar nga shteti dhe ashtu siç edhe thon banorët, pushtetarët kujtohen për ta vetëm në fushatat elektorale. Keq me rrugën, s'kemi, s'kalojmë dot. Ça të bëj? Ku të vemi të mbytemi? Ne s'kemi as të ardhur, as ndihmë. Kush do na ndihmoj neve? Po kare jemi, me kaso dhe jemi, po qa të bëjmë neve? Keni frikë se ju? Po frikë është, po qa të bëjmë? Kek janë të me, shumë kek janë. Ne me gropa jemi, i marim i edhim këtu, ku do t'i qojmë? Po na vi në shpi me motër. Tani po ngrojë dhe koha? Po ngrojë të aqë më keqë. Do na vi era brena në shpi do na vi, nuk rrim do të me zonjë. Vjen të rizikuar të fëmijët? Po, po si jo. Të rizikuar jemi sa s'ka ku të vej me. Kur vjen pune votave, vjen dherë trokasin. Për qa arsye? He da shi shërbej poplit. Unë i kam në gropët, po bëj 20 vjetë këtu në gropët. E njëta për kësë? E njëta së atë. Edhe në atë kanalizimeve që bënë këtu dhe e panë që është nuk e bënë kanalizimi këtu. Është gropë, tha. Paguajmë të tërë tatimet të rrugës, dritë të agjitime, asë një gje se është bërë. Banjo të kemi brenda, asë njëri së pjetë, pra nga ati ne doam që da ndimoj shtetës deshi, lënë e lërin, da më shkojët. Ja kanalizi është, për faqën e zezë. Së kur njërës të hajë dhe të hajë, kështu nuk vojnë. Ulja e temperaturave ka vënë në shqetësim banorët për rezikun e përhapjes e epidemive, kryesisht tek fëmijët, që luajnë mes plerave, ndërko që aroma e keqe e tyre që përhapen nga kanali i hapur, ndihet kudo.